Të jeto shafer hekurullës ku treni kalon të paktën të në për gjatë ditës, është një gudzim të për i malë. Një prej zonave ku janë vendosur këto familje, është lagja Skanderbeg në afersi të lumit kirë, pranë shinave të trenit. Linja hekurullore që kalon gjitur me banesat e tyre, shpesher kërion rëzik shmëri të lartë, sidomos për femijet. Distanca e banesës më të afert, është jo me shumë se tre metra, lark hekurullës. Kjo zonë gjatë natës bëhet të e për e frikshme, Si pasoj mungesës e ndryqimit, bën që më dhjetë rabanor që përshkohen aty, të ndihen të kërcenuar, Aq që më tepër që zona në fjalë nuk ka sinjalistik, treni që kalon rezikon jetën e femjeve, por edhe të moshuarve. Po dhe itash, kanë i si tash nuk ka nëllë në i gja, si me thënë e veçantë, e treni kalon, kalën, nuk ka vëshder aty. Do të kënë, se vëshder aty i kanë vunë, aty e poshtë nuk ka nësi në Pse i kanë da shtilat? Dere aty të e shtjë dhe hekurit ka, mas ka. Nërëqim do të kënë se të rejnjullë të në dhe natën. Mm -hmm. E dhe natën. E dhe dorën të nësë kanë vunë hekurulla në të rejnin. Nuk kanë vunë dorë se do në me hika, do në me lanë mas dorë, apë e lesë si e kanë planin. Sa vite ke që jetonin të zonë? Unë jetoj të ashtë 30 vjetë, qyshën të dhe të Para demokracisë. Në është taj shala, i kjesin matanë si flitet të rejninë ka bërë E hikun krejtë. Ashtë ajshë Se në mes shpia vetë, lajës Në është kanë plënë flitet, po së abonhet. Në këtë zonë nuk asë një lojë sinjalistike, vetëm kur banorët shohin trenin që afrohet, duke mos patur tjetër zhjidhje dhe për të kryuar një jetë më të mjërë. Me dhjetra familje njësën të ndërtoni në këtë zonë me njëherë pasërë njësë regjimit komunistë, por duke e parë në një tjetër këndëvështrim, është fa i shtetit i cili ka lejuar banore që të ndërtojnë aty dhe këta të fundit me të drejt kërkojnë zgjidhjet të problemeve për deri sa janë qytetar të shkodrës dhe taksa paguës të regullt. Në fak linja heku rollore në gjitur me banesat, disa herë është bërë shkak për aksidentet të ndryshme.